Atëherë, aktualisht vazhdojmë të jemi në situatën e qetë epidemiologjike, që do të thotë që nuk kemi asnjë rast të konfirmuar me COVID-19. Kemi 2-3 ditë që nuk kemi marrë asnjë mostër për rast të dyshuar COVID-19. Dhe kjo tregon që ne momentalisht jemi me fat, nuk kemi për raste ose persona të prekur me COVID-19. Megjithatë, kjo nuk do të thotë që ne duhet jemi të qetë, ne jemi gjithmonë gati, alert për të pritur ose për të kapur sinjalin e parë që ne na ofrohet nga ndoshta nga thirrjet me telefon apo dhe nga kërkesat që bëjnë vetë qytetarët apo dhe personeli shëndetësor për raste të dyshuara. E them këtë jemi me fat, sepse siç e dini ju e shikoni dhe përdisoni një përdit nga media, qoftë nga ato faqet zyrtare të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, ku një pjesë e mirë Shqipërisë mesme është e prekur nga ky lloj virusi. Dhe për fatin ton, gjithë veriu dhe Shkodra jon në është e paprekur momentalisht. Deri tashi nga fundi i shkurtit dhe deri më para 3 ditëve kemi marrë 14 mostra gjithsej, ku të 14-a kanë rezultuar me COVID negativ, pra nuk kemi COVID-19 prekur. Ndërkohë situata në qendrën shëndetësore është që kemi gjithë personeli shëndetësor në për qendrën shëndetësore, janë të gatshëm. Tashmë me udhëzimet e reja të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, kemi filluar të zbatojmë ato duke bërë komunikimet me telefon me pacientët kronik, shpërndarjen e receptës elektronike po përsëri në mënyrë me elektronike. Ndërkohë nuk kemi mbi popullim ose nuk kemi dyndje të qytetarëve në qendrën shëndetësore, gjë që kjo është pozitive për rastin konkret, pasi ne e themi dhe kemi thënë shpesh që jo grumbullime, jo njerëz të shtuar në qendrën shëndetësore, qoftë në spitale, por qoftë edhe në ambientet e tjera. Pra kemi një distancim social, gjë që na favorizon në rastin konkret dhe na ndihmon. Apo ndiqen në rastet në cilat më herët ishin të dyshuar dhe rezultuan negative? Po ndiqen nëse ato po vetë izolohen në banesa? Atëherë, ne njësia vendore kujdesit shëndetësor Shkodër diskutohet në krye shërbimin epidemiologjik, gjë që faktikisht duhet të gjej rastin e t'i falenderoj shumë ekipin tim të personelit të shërbimit epidemiologjik, por qoftë edhe instancat ose qoftë edhe autoritetet e tjera, institucionet shëndetësore, spitale rajonale, prefektura, bashkia apo edhe policia, sot jemi më të bashkuar se kur dhe po zbatojmë udhëzimet e nxjerra nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Një ndër këto ka qenë edhe bashkëpunimi jon midis policisë, ISHSH-s, prefekturës, policisë bashkiake për të bërë të mbytur të gjithë personat që kanë ardhur nga Italia, kryesisht nga Italia, të zbatojnë urdhën dhe të vetë izolohen për 14 ditë të paktën në banesat e tyre. Ne për ditë përditësojmë dhe marrim informacione për qytetarë që vetë izolohen, ku ta kontaktohen ose direkt fizikisht nga policia apo qoftë edhe me telefona. Gjë që ka ecur shumë mirë dhe kjo na gëzon më si fakt. 14 teste a janë mjaftueshëm, për shembull, besoj keni dëgjuar një ditë parë kryetarin e bashkisë Sultana Ademi, e cila ka qenë mjaft kritike duke provuar, duke patur dyshime të forta që mund të ketë raste pozitive në Shkodër, për shkak se ajo tha pothuajse nuk testohet askush, duke qenë se futen shumë persona në për dogana, po ashtu tjerë të ardhur nga Italia, vende të tjera prekura, dhe është një numër sipas saj minimal, duke quajtur pothuajse nuk testohet askush. Të kuptoj. Atëherë 14 raste mostra nuk do të thotë që ne kishim vetëm 14 mostra në dispozicion dhe i përdorëm, por janë 14 raste të paraqitura, të dyshuara që ne në bazë të kritereve, të simptomat tyre i morëm mostra dhe i çuam në SHP. Nuk do të thotë se nuk kemi mostra, por do të thotë një gjë tjetër që duhet ta kuptojmë të gjithë. Marrja e mostrës ka disa kritere. Kjo bëhet me qëllimin që ne të selektojmë personin e dur për bërë mostrën, dhe jo personat e gabuar, ku nuk kanë as shenja, as simptoma dhe janë pa histori udhëtimi. Në momentin që ne marrim mostra, pa kritere, në njerëz, kjo nuk është gjë e mirë, sepse vetëm rritet paniku dhe njerëzit do drejtohen ashtu si që janë drejtuar fillimisht të alarmuar për bërë mostrën. Ju e dini shumë mirë që momentalisht në këtë periudhë qarkullon dhe virusi i gripit sezonal. Pra shumë njerëz kur na marrin në telefon dhe na shpjegojnë simptomat e tyre, pothuajse shumica ka simptomat e gripit sezonal. Kemi bërë edhe mostra për gripin sezonal dhe na kanë rezultuar që janë me grip sezonal, me gripin B, që është Victoria.
Por nuk do të thotë ka kritere për të marrë mostrën dhe ne mostra kemi, nuk është se s'kemi mostra për të bërë, por duhet të selektojmë njerëzit e duhur për të bërë mostrën.